Aksionet amerikane në bursën e Wall Street pësuar një rritje, pas lajmit për vaksinën e prodhuar nga kompania amerikane moderna, e cilë rezulton të jetë 94.5% efektive nda virusit COVID-19. Ky lajmi e pëshpres për një rrimë këmbje të mundshme të ekonomisë pas një vitit të shënuar edhe nga shfaqja e pandemisë. Kompania moderna bëri publik lajmin se pas teste dhe efekt e vaksinës ka rritur rezultate premtuese dhe tashmë është gati për të njësur faza e fundit për para se të filloj prodhimin e masë. Nga 95 persona që në nështruan testeve, vetëm 5 për tyre zhvilluan simptomat të virusit. Me hapjën e bursës gjatë ditës së hën, mesatarja Dow Jones u rritmi 192.5 pik ose 0.6% më shumë se një ditë më parë. Nasdaq gjithashtu shënë në një rritje prej 0.2%.